është më shumë do ta qetësoj kundërshtarin. Një duel i ashpër këtu që shkojnë dy lojtarë për top, por kanë mbetur të lënduar. Duelin mes Ledi Micit dhe Lumbard Delovës janë përplasur me njëri tjetrin. Në ardhshme rënja e Drenicës nga elita e futbollit kosovar të përfundon të vetë aksionin. Dhe të t'inkvadruar në vend të ti Shefit Shefiti.